Sapo doli lajmi i fundit, lajm i cili i jep përgjigje të gjitha pyetjeve, kur fillon dhe mbi të gjitha kush e prezanton. Shiheni pak. E ardhmja nis prej 20 dhjetorit. Pra me datë 20 dhjetor në ekranin e Top Channel fillon Big Brother VIP Albania 5 nën moderimin e Ledion Liços, të cilit i uroj jashtëzakonisht shumë suksese në këtë sezon të ri të Big Brotherit. Tashmë dihet kush e moderon, dihet kur fillon data e fillimit, edhe pikëpyetje ka për opinionistët. Unë nuk kam asnjë, unë personalisht kam një bindje që do jetë përsëri Arbër Hajdari, por kush do të jetë ajo apo ai, se mund të jetë dhe një ai që do jetë tek kolltuku tjetër, pra te kolltuku i lënë bosh mbase përkrah Arbrit. Kështu që kjo nuk dihet akoma se mund të jetë dhe një vajzë, mund të jetë dhe një djalë, e kupton? Nga ana tjetër, ajo që nuk dim tamam janë edhe shumë emra të atyre që do hyjnë brenda sepse kësaj radhe vërtet ka qenë jashtëzakonisht diskret procesi, shumë shumë të kujdesshëm stafi i produksionit, pra produksioni i Big Brotherit për të mos dalë shumë emra e kështu me radhë. Dhe ç'është e vërteta, kjo e bën surprizën akoma më të bukur. Tani, nuk ja vlen më fare të merremi me thashetheme. Big Brother fillon me datën 20 dhjetor, moderohet nga Ledion Liço dhe do presim se kush do jenë banorët që do na majnë me gajret nja 4 muaj, nja 4 muaj e gjys. Ciao.